Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do t'jeni plot forcë dhe guzim. Sidoqoftë, nuk duhet të jeni shumë të pamatur me shpenzimet tuaja dhe të përpiqeni të kurseni pak më shumë, veçanërisht nëse keni patur vështirësi financiare muajit të fundit. Demi, sot do t'jetë më mirë të kafshoni gjuhën ose më mirë akoma të largoheni nga ata njerëz që ju kanë shkaktuar probleme në të kaluarën. Përndryshe, rrezikoni të keq interpretoni dhe të shkaktoni një incident diplomatik. Binjakët, sot dhe në ditët në vijim, do të duhet të jeni dy fishtë të kujdesshëm në çështjet ligjore, dhe të jeni të duruar nëse përgjigja që donit nuk vjen në këtë periudhë. Për javë të tëra keni qenë shumë nervoz. Dashuria është shumë intriguese këtë kohë. Gaforia, një fundjavë shumë premtuese do të nisë, si në dashuri ashtu edhe në punë. Do të keni mundësi të mira për të bërë përparim, për të rikuperuar terrenin e humbur. Kushdo që ka pasur një moment tensioni me partnerin, do të mund të marrë masa. Luani, sot do të nisë një fundjavë që mund të sjellë disa dyshime në dashuri apo në marrëdhëniet ndërpersonale. Duhet të përpiqeni të qëndroni të qetë dhe të mos nervozoheni në provokimin e parë. Virgjëresha, e sotmja, pavarësisht hënës në një aspekt të kundërt, do të mund të mbështeteni tek Venusi, që premton një ditë të bukur, sidomos nga ana romantike. Ditë mirë për të njohur njerëz të rinj ose për të zgjidhur disa vështirësi në punë. Peshorja, nga sot do të rritet shumë disponueshmëria juaj ndaj të tjerëve dhe aftësia juaj për të kuptuar. Kjo do të jetë një kohë ideale për të adresuar çdo sqarim nëse ka pasur keqkuptime me dikë kohët e fundit. Mos e lini pasdore shëndetin tuaj. Akrepi, këto janë ditë premtuese për ata që janë në kërkim të ideve të reja, intuitave të vlefshme dhe suksesshme. Ata që kanë qenë jashtë fushës për një kohë është më mirë ta përdorin këtë fundjavë për të rikthyer në lojë. Kujdesuni për shëndetin tuaj. Shigjetari, kalimi i diellit në përshinjën tuaj vazhdon. Janë ditë kur ndje nevojën të nxjerrësh në pa gjithçka që ke brenda, të flasësh me ndershmëri. Do bëni mirë të jeni të sinqertë, të jesh përpiqur të mos lëndoni njerëzit e tjerë, duke përdorur fjalë të ashpra. Në dashuri duhet të mbani larg xhelozinë tuaj. Briciapi, sot duhet të lini me njën punën tuaj për të fokusuar në marrëdhënien tuaj në çift. Fundjava do ju ndihmojë të gjeni bashkëpunim të mirë me partnerin. Projektet tuaja do të kenë sukses nëse i vendosni në gatishmëri për disa ditë. Ujori, këtë fundjavë do ndjeni mjaft të raskapitur. Përpiquni të jeni shumë të kujdesshëm, përndryshe do të përfundoni duke patur pasoja në shëndetin tuaj fizik. Gjatë ditës, e gjithë lodhja e grumbulluar me kalimin e kohës mund të shfaqet. Peshqit, sot do të filloj një fundjavë që do t'ju lejoj të rikuperoni në nivel emocional. Në orët e ardhshme, mund të keni edhe intuit të shkëlqyer që nuk duhet nënlërsuar absolutisht. Dritë jeshile për dashurin, tani që Venusi është në një pozicion të shkëlqyer. Horoskopi në Top Albania Radio.